Unë erva, e nuk je ti trim, ti je internet gangster. Të erva mu te pallati, më kishe mu aty, nuk kishe bole dilje poshtë, o plak ropqim, do të shi rop. Kam përshqyrë, do të rrjep. Hiq denoncimin, hiq ma denoncimin, të vi unë prap aty të shifsha rop. Hiq denoncimin njëherë. Ropqim plak. Ti vetëm jepi gojës, ato 10.000 euro që më ve javën e parë TikToku do t'i nis, kur t'i kem do t'i jap, nuk dua asgjë nga ty, po po të pash do të shi ropt, do të zhyj, do t'i rjep ata vesht. 10.000 euro do ta nis unë kur ta kem do ta kthej mbrapsht, po ty po të kapa, kam për të shi ropt të Sami. Do të zhyj, do të rjep, o manjak, o pedofil, do të shi motrë, mu, o ty do të shi ropt sa të kap, vetëm po të kapa. Se më shpëtove atë ditë mirë. Do ti të shash baban tim ramet pas. Sham baban tim ti ramet pas, do të shi rob të Sami. O Sam, kam për të shi motrën mu më pidh, vetëm po të kapo. Do të shi rob, do të o Sam, do të rrje, do të shyj. Mua aty më kishe. Hajde te baba do të shkruash tani, aty më kishe. Vajte more policin bë denoncim. Ti me atë kurvën Belen. Ti me Belen e me atë gocën tjetër Dona. Kur erdhe te unë në Londër, kur erdhe te unë në Londër Sami, më the mua, kam mbesën e një shokut aty që ka fituar kampionat, prit se ja kam foton asaj gocës. Do ta lozim kështu Sami? A do ta lozim kështu? Hajde. E lozim kështu ne. Më the, kam mbesën e një shokut aty. Muajin e Ramazanit veje i fusje duart e çasi be asaj gocës 22 vjeçe. Ndoqe atë gocën te ballkoni, kur ndoqe atë gocën te ballkoni, ça ndodhi? Nuk kishe bolet më shikoje në fytyrë. A, tani ke frikë? Ke frikë tani, Sami? Do të më shkruash? Kam për të shi rob, do të shyej, Sami. Do të shyej. Nuk i nxjerr ato goca, se s'kam faj ato goca. Ato gocat kanë hallet e tyre, janë goca të vuajtura, po ky plaku manjak që i mban me lek e i zhgënjen. Për juve rinijeve goca të reja mos u zhgënjeni nga njerëzit me lek. Apo kishe xhelozi e Sami se më shikoni mua ditë për ditë e ti i mbaje me lek.